Urgjenca e spitalit të Durrësit është përballur me fluks të lartë pacientësh përgjatë ditëve të fundit. Siç shihet edhe nga pamjet, fluksi është pothuajse i papërballueshëm. Pacientë dhe familjarë që i shoqërojnë dynde në radhë, ndërsa stafi mjekësor po punon me orare të zgjatura për të përballuar fluksin e lartë që paraqitet për të marrë asistencën mjekësore. Sipas shefit të urgjencës së spitalit të Durrësit, Ashim Zogu, fluksi i lartë ka ardhur pasi qytetarët injorojnë mjekët e lagjes duke kërkuar asistencën mjekësore në urgjencë. Është një problem i madh që në fakt më shumë i kushton qytetarëve, më shumë i kushton pacientëve, se vërtet stafin e lodhin, por problemi është këtu se duke u marrë me një pacient i cili nuk është shumë serioz, që nuk ka shumë probleme, nuk ka rrezik për jetën, të cilin mund ta vizitoj mjeku i lagjes, detyrohet stafi të angazhohet me këtë dhe këtë kohë do të natyrisht do t'ia marrë smuri që është më rëndë. Zogu tregon se përgjatë ditëve të fundit numri i pacientëve arrin deri në 120 apo 150 raste në ditë, ndërsa përgjatë festave numri shkoi në 350 raste. Ambientet dhe infrastruktura e urgjencës nuk janë në kushte optimale për të përballuar fluksin e lartë të pacientëve që paraqiten në këtë repart. Një pjesë e mirë e pacientëve marrin asistencën mjekësore në korridoret e këtij reparti për shkak të numrit të ulët të shtretërve krahasuar me pacientët që paraqiten. Zogu thotë se është shumë e domosdoshme shtimi i ambienteve dhe shtretërve. Ne aktualisht kemi 18 shtretër që ofrojmë ndihmë mjekësore në shërbimin e urgjencës Durrësit. Po që nevoja është për 2 fishin dhe për 3 fishin, sepse edhe si spital rajonal, edhe po të llogarisësh morbozitetin apo sëmundshmërinë për banor, është e tillë që ne ky kapacitet nuk i përballon. Pastaj duhet të shënojmë dhe rritje standardi. Ndër të tjera, shefi i urgjencës i bën thirrje të gjithë qytetarëve që përpara se të drejtojnë urgjencës, duhet të paraqiten fillimisht tek mjeku i lagjes me përjashtim të rasteve të urgjencës.